Co di ten zjet sot kaltrosh? Po, na duhet pakije. Zoti lis. Ç'kemi zoti lis? Aha, e jani dhe freskohuni në njethet e mia. Edhe për të luetur futbol është shumë nxet. Ky është vendi ku mund të rrish në një ditë të nxet. Dhe ne nuk jemi të vetmit, Rozi. Janë Zoti dhe Zonja Mordi bashkë me të veçlit e tyre. Që janë nga edhe Edi, krimbi i tokës. Ç'kemi, Edi? Edhe lëndët e vogla. Përshëndetje. A, po. Jam bërë shumë i famshëm në ditët me diell. Ti je hoteli Zoti Lis. Oh, sigurisht. Kjo vërtet është një ide e shkëlqyer. Le të bëjmë Zotin Lis një hotel të vërtet. Një hotel ku mund të qëndrojnë të gjitha krijesat e vogla. E po sa mirë. A mund të vesh një uniform? Unë do t'i mirëprisja që të gjithë. Po. Portieri, ndërsa unë do të isha menaxherja për kryer. Përgjegjëse për gjithçka. Me të vërtetë do që të bëhesh hotel Zoti Lis? Mino, mua më pëlqen të kujdesem për miqtë e mi. Pra, pse jo? Ja tek është edhe ashensori që i çon klientët në dhomë. Këtu lart do të jetë dhoma më e mirë. Papa Fingoja. Këto fële duhet të jenë të pastra edhe të thata për klientët tan. Ndërsa këto zile janë shumë të mira për të thirrur shërbimin në dhomë. Faleminderit, Keder. Kjo do ta bëj hotel Zoti Lis të duket shumë i veçantë. Sa keq që nuk mund të vish edhe ti atje. Ah, shtëpia ime është kumado zemra. Por do t'u them të gjithve atyre që njot të vinë në hotelin e bukur të Zotit Lis. E di që ne të dy jemi një ekip shumë i mirë. Jam unë menaxherja këtij hoteli. Mirë se vini në hotel Zoti Lis. Personeli im do t'ju plotësoj çdo dëshirë. Ndërsa ky është portier kaltroshi i cili ju mirpret të gjithëve. Ndërsa Luna kamarierja është gati për të marrë porositë e drekës dhe për t'ia dhënë ariu të madh kuzhinierit. Ndërsa ky këtu është Mino, shoqëruesi, i cili ua çon valixhet në dhomat tuaja. Dhe Rozi, që është kujdestarja hotelit. Mos jemi shumë vonë për një dhomë. Dua një dhomë të ngrohtë me pamje të bukur. Këto ardhusat nuk shikojnë kaq të lehta për të ngritur. Ja, dhe dhoma e përkryer për ardhuca. E ngrot dhe me dritë. E kalofshi mirë. Si bëhet për të patur atë folen aty lart? Kjo këtu është folia e boronicës. Por pse jo? Është dhoma më e ngrot dhe më me dritë e hotelit. Mirë se vini. Kjo po që më pëlqen shumë. Po ju lutem tani lënd. Dili, kjo fale është për klientët. Shpresoj shumë që t'ju pëlqej ushqimi. Të them të drejtën, e kërkuam lajthi. Jo, molt kalmura. Kamarier, ne porositëm fruta pylli, jo lajthi. Më falni, zonjë, unë do të... Më falni, zonjë, këthejme një herë. Qëfar po bëjnë ata në folen time? Mendoj se Edi do një mollë. Qëfar ka ndodhur? Askush nuk mori atë që porositi. Gjithçka po shkon gabim. Mendon se duhet të kisha ngarkuar të gjitha porosit? Ashtu do ta kishe më të lehtë për t'i mbajtur mend. Po ju lën të vogla, ç'mendoni për hotel Lisin? Sa pëlqen! Kush ju e dhash i gjetave? Atë folen time? Unë, sepse atyre u pëlqeu. Gjithçka për klientët. Herën tjetër, u them unë klientëve se ku të shkojnë. Lëndët e vogla janë të mërzitura. Ku po shkojnë kështu? A mund të na e sillni ushqimin tani ju
lutem. Ju po më dukeni shumë të lodhur. Puna në këtë hotel është shumë e vështirë. Por tani që i morën ushqime, të gjithë janë të lumtur. S'ka ëmbëlsirë? Nuk po gjej dot rehati. Rozi, çfarë dëshironi, zoti Lis? Lëndët e vogla, ato nuk janë kthyer. Jam i shqetësuar për to. Më duket se nuk duan që unë t'jem hotel. Mos u mërzit, i kërkojmë ne. Jam e sigurt që do kthehen shpejt. Ashtu shpresoj. Faleminderit. Çfarë keni, Ed? Mos keni etje? Po ju si pak ujë. Afriket, leni do t'nimoj. E marun atë, se unë jam menaxheri hotelit. E po e mëra unë se. Unë jam ajo që drejtoj. Mos. Më duke se filloj shiu. Këto qëra nuk dodhin fare në shtëpin ton. Rozi, ja ku qën kanë. Tani mund të shkoni lëndet të vogla. Lëndë marë mali! I ka marë mali për shtëpin, por shtëpia e tyre ka ndryshuar. Edhe zotin Lisa ka marë mali për ju. Ai është hotel vetëm për një ditë, por gjithmonë do të jetë shtëpia juaj. Hidhoni lëndet të vogla. I gjithë personeli është i thirrur të raportoj. Kemi një problem të madh. Klientët po ankohen. Do shta duan rehatin e shtëpis. Do t'ju takojmë tek hoteli Zotilis sa më shpejt që të mundemi. Rozi? Po pse nuk pas kam fjetur këta? Si kur të kishit shkuar tek foleja që ju tregova në fillim, ju nuk do të ishit lagur as pak. Ju kërkoj ndjes për ushqimin. Lërsa mua të më falni që nga trova të gjitha. Dua t'i kem përsëri lëndët e vogla këtu. Më ka marrë mali shumë për to. U kemi bërë të gjithë klientëve nga një dhuratë. Diçka që t'ju bëjtë të ndjeni si në shtëpi. Udhëroni nga lulet e diellit të kopshtit tim. Të faleminderit. Faleminderit, Rozi. Ja një molle lëngshme nga pëmishqja më e mirë. Ja dhe frutat e pyllit që ju pëlqejnë, zoti dhe zonja Shigjet. Faleminderit, Rozi. Po si është puna? Zoti Liste, duam të flem në njën tënde vetëm ditën, por këto fare lule dielli na kujtojnë edhe shtëpinë tonë. Zoti Mordi ka të drejtë. Të gjithve na ka marrë malli për shtëpinë. Sonte duam të flem në shtretërit tanë. Dhe unë dua vetëm që shokët e mi të jenë të lumtur. E po, mbase Kedra ka të drejtë. Do shtë shtëpia juaj është atje ku ju do zemra. Tani kemi diçka edhe për ty, zoti Lis. Mirë se erdhët në shtëpi. Faleminderit, Rozi. Të kërkoj ndjes për sot, Boronic. Edhe ju o lëndë të vogla. Isha i zënë sepse doja të bëja klientët e lumtur, por harova të bëj miqtë e mi të lumtur. Haroje. Doja vetëm të bëj një sëgjum në folej time të rehatshme. Eja dhe një lëviz. Pse nuk shkon të zësh një folej tjetër me një? Ka sa të dua si këto. Kaltrosh, përsa kohë që ndrove në hotel, për çfarë të mori malli më shumë nga shtëpia e lorave? E thjesht, për shtratin tim plot me lodra. Mirë, por për çfarë tjetër? Nuk e di. Shkalla rëshitse? Por unë them se duhet të ketë diçka që të ka munguar vërtet shumë. Por më duhet të mendoj për këta. Kaltrosh! Edhe Rozi, sigurisht që do më merrte malli edhe për ty.